Bulikont. Bulikont ofron shërbim kontabiliteti i dizajnuar për t'ju ndihmuar për kontrollin e financave tuaja të përmirësoni biznesin. Ne do të kujdesemi për gjitha llogaritë tuaja që ju të jeni të lirë të fokusoni që biznesin tuaj ta shndërroni në sukses. Bulikont ju ofron këto shërbime: ngritja e sistemeve kontabël efikase sipas llojit të biznesit dhe mirëmbajtja e tyre. Trajnimi i vazhdueshëm profesional i personelit që është i ngarkuar me financë pranë zyrave të klientit. Bulikont ju ofron mbajtje kontabiliteti, hartimi i pasqyrave financiare vjetore, përgatitja e formularëve mujor për zyrën e tatimeve, përgatitja e raporteve periodike financiare sipas nevojave të drejtuesve të biznesit. Bulikont ofron shërbime në sferën e këshillave të biznesit. Përgatitja e planeve të biznesit për nevojat e drejtuesve të biznesit dhe për palët e treta. Këshillime biznesi mbi mundësinë e zhvillimit. Shërbime korporatash duke asistuar në ngritjen e sistemeve funksionale të raportimit dhe kontrollit të brendshëm, përfaqësues tatimor, rivlerësim aktivitetesh, plane për kredi nga 5000. Bulikont. Bulikont ofron shërbim kontabiliteti i dizajnuar për t'ju ndihmuar për kontrollin e financave tuaja të përmirësoni biznesin. Ne do të kujdesemi për gjitha llogaritë tuaja që ju të jeni të lirë të fokusoni që biznesin tuaj ta shndërroni në sukses. Bulikont ju ofron këto shërbime: ngritja e sistemeve kontabël efikase sipas llojit të biznesit dhe mirëmbajtja e tyre. Trajnimi i vazhdueshëm profesional i personelit që është i ngarkuar me financë pranë zyrave të.